Edhe si imazh, po edhe si imazh. Edhe si imazh në pak të përdëshiruar, ëh, por gjithsesi kjo është kutia e fundit që janë është duke u numëruar nga Kamza, ne kemi Elizën aty nëse mund ta bëjmë lidhjen, më njoftoi regjia ndërkohë. Eliza, përshëndetje. Përshëndetje Denis, sapo ka përfunduar procesi I numërimit të votave në KZZ numër 28 në bashkinë e Paskuqan, bashkinë e Kamzës që është pjesa e Paskuqanit. Në këtë qendër votimi, qendër numërimi janë numëruar 42 qendrat e votimit të kësaj njësie administrative, ka pasur në total kjo qendër 35.000 votues, por që deri më tani nga rezultatet paraprake që kemi pasur janë rreth 17.000 vota të numëruara, pra 17.000 votues, pavarësisht se duket një shifër e ulët në krahasim me totalin, mund të themi se është një shifër shumë më e lartë se ajo e vitit 2017, ku kishim 14.300 votues. Sa I takon rezultateve nga ana e subjekteve politike, kryeson Partia Demokratike në këtë qendër numërimi në KZZ 28, Partia Demokratike deri pak minuta më përpara kur janë numëruar 37 kutitë e votimit nga 42 në total, kishte 8.178 vota, Partia Socialiste kishte 5.796 vota, Partia Socialdemokrate kishte 712 vota dhe partitë e tjera kishin 399 vota. Tashmë jemi në momentet përfundimtare ku pritet të bëhet administrimi I rezultatit final, le themi për këtë qendër numërimi, e cila është edhe e para në bashkinë e Kamzës, pasi procesi në qendrën e numërimit 27 KZZ 27 është me ritme më të ngadalta. Gjithashtu në këtë qendër numërimi Denis vlen të theksohet se ka pasur edhe një numër të lartë fletësh votimi që janë shpallur të pavlefshme, janë rreth 600 fletë votimi. Për çfarë arsye, Eliza? Për çfarë arsye, pra kanë votuar një subjekt dhe një kandidat subjektit tjetër, apo çfarë? Në që mënyrë ka dalë pavlefshme? Qofse ke një informacion. Në shumicën e rasteve ka qenë kjo që thoni ju, qytetarët kanë votuar një kandidatin e një partie dhe më pas kanë votuar edhe një subjekt tjetër politik. Pra, kanë vendosur X në një subjekt politik, por kanë votuar gjithashtu edhe një kandidat që nuk ishte pjesë e këtij subjekti politik. Kjo ka qenë problematika më e madhe, ndërkohë ka pasur edhe problematika të tjera sa I takon fletëve të votimit të hedhura pa vendosur asnjë vizim. Pra, pa ushtruar le të themi të drejtën e votës, thjesht është hedhur fleta e bardhë. Këto janë dy problematikat kryesore që janë konstatuar në këtë proces, ndërkohë sipas përfaqësuesve të Partisë Demokratike, sa I takon në pjesës së ngatresave që janë hasur duke vendosur shenjën e vizimit, pra X-in tek kandidati dhe një X tjetër tek një parti tjetër, ka ardhur për shkak se qytetarët nuk ishin të mirë informuar sipas tyre për procesin që do të ndodhte, apo ka pasur edhe ngatresa sa I takon emrave dhe numrave që ishin të shoqëruar në fletët e votimit. Ajo që dua të theksoj Denis në këtë KZZ ku ne ndodhemi 28-a, ka qenë një proces, le themi, ndër më të mirët që mund të realizohej, pasi ka nisur numërimi në orën 11 të mbrëmjes së djeshme dhe nuk ka ndaluar për asnjë moment deri në këto momente kur është bërë edhe përfundimi I numërimit të gjithë votave që ndodheshin në këtë KZZ. Po ashtu edhe subjektet politike, ndryshe nga çfarë mund të ketë ndodhur në vitet e kaluara në këtë KZZ, nuk ka pasur incidente, madje pak minuta më përpara zonja Spiropali, e cila është drejtuese e Partisë Socialiste këtu, edhe zoti Flamurnoka, I cili është I Partisë Demokratike, u përshëndetën dhe uruan njëri tjetrin, le të themi, por që ende nuk kemi një prononcim nga të dyja subjekte se si e kanë pritur këtë rezultat, se sa të kënaqur ishin, por që pritet në vijim kur të kemi edhe materializimin e totalit të votave. Falënderoj Elizatin. Po, nga Partia Socialiste ka një... Oke, është larguar zonja Spiropali, zoti Akip Sulit. Falenderoj, Eliza, vetëm nuk e di, sepse një këshill mund t'ua jepnim politikanëve socialistë dhe zotin Noka, të paktën maskën vendoseni se jemi ende në pandemi dhe aty nuk shoh asnjëri me maskë. Maska nuk të pengon të numërosh apo të shohësh rezultatin. Kështu që kjo është ndoshta e vetmeja
kritik që kemi edhe nga studio në raport me këtë qendër numërimi, pra ku askush nuk po mban maskën. Falenderoj Elisa dhe do lidhemi sërish nëse do kesh lidhje të tjera. Më bëri përshtypje, besoj të bëri edhe ty, më shumë se sa ky mirëkuptimi i Spiropalit me flamurin në okën.